Дорогие друзья, сегодня еще раз Presidenti Rus Vladimir Putin ju drejtua kombit të tij në televizion me një fjalim të shkurtër të regjistruar më herët, ku dënoi ato që ai quajti veprime kriminale të atyre që kryen një rebelim të armatosur. Të gjitha përpjekjet për të krijuar çrregullim të brendshëm do të dështojnë, sa presidenti rus. Neonazistët Ukrainas donin pikërisht këtë, që ushtarët rus të vrisnin rus të tjerë, që shoqëria jonë të ndajë, të mbytej në gjak. Në vend të kësaj, të gjitha ushtrit tona, shërbimet tona speciale, arritën të mbanin besnikërinë e tyre ndaj vendit të tyre. Ata shpëtuan Rusin nga shkatërimi, ka deklaruar Putin. Ai vazhdoi të falenderoi të gjitha shërbimet e sigurisë që I qëndruan besnik betimit të tyre, si dhe pilotët që humbën jetën. Ai shtoi se u ndërmorën hapa për të shmangur gjak derdhjen e madhe, por u deshko. Në mesazhin e tij Putin falenderoi ushtarët dhe komandantët e Wagnerit që sipas tij shmangën gjak derdhjen, duke ju premtuar dy rrugë: ose të bëhen pjesë e ushtrisë ruse, ose të transferohen në Bielorusi, nëse ata do ta dëshironin një gjë të tillë.